Pas ngjarjes së ndodhur para ditën e së mërkurës, ku një nxënës i shkollës profesionale Beqir Çela qëlloi për vdekje me automatik një shok klase, kanë reaguar edhe qytetarë Durrësak. Të pyetur për mikrofonin e radio televizionit Adrianet, ata shprehen se kjo është një ngjarje tronditëse për opinionin shoqëror dhe që zbe siguri në shkolla. Ata theksuan se e shikojnë të domosdoshme vendosjen e një efektivi policie në përgjimnaze për të garantuar sigurinë e nxënësve. Tu është bojë edhe pa sigurt. Është bojë edhe pa sigurt se armët janë lënë për dorë. Dhe është një rast i veçantë, domethënë që të vritet fëmia në atë lloj mënyrë më në shkollë. Unë them që shteti duhet të vijë dorë me këto gjëra. Duhet të ketë roje në për shkolla, duhet të jenë sigurum. Prindet i qën fëmijët në shkollë, i qën për me i shkollu, për me i jetësoj, për jo me i morë jetër. Është një rast shumë i dhimbshëm për Zotin. Ato që kanë fëmijë dinë më mdridhet trupi kur ngjova sot. Mes Durrësit të vritet një fëmijë 16 vjeçar është jashtëzakonshme, është shumë e dhimbshme. Në shkolla shqiptare asnjë sigurt nuk është. Lejohet çdo armë ftoft, lejohet në shkolla, asnjë siguri. Rrojet një herë. Ka kontroll sipas. Jo, s'ka kontroll në shkolla. Shumë gabim, armët duhet zhdukën një herë. Nuk duhet asë njenit majë në shkollë, në cënës i shkollës nuk duhet majë armë në shkollë. Sa sigurt janë fëmijët? Si janë sigurt, nuk janë sigurt, po patën armë nuk janë sigurt. Pak të si pas mendimin tim 30% sigurt. Asë njerë nuk shkonë në më thënë 100%, asë 50%. Edhe një roje që ka shkolla edhe në cënësit asë nuk e përfilim farë, asë nuk duhet në tja din farë. Osë në ishte nevojshme prezenca edhe një efektivit policisë në përshkolla? Për... Absolutisht, jo vetëm një, po disa, dhe sidomos në përshkollat e mesme. Në përshkolla ka patur raste ku adoleshentët janë konfliktuar duke u përballur edhe fizikisht me njëri tjetrin, por ky është rasti i parë që në qytetin e Durrësit regjistrohet një ngjarje kaq e rëndë në një institucion dijesh.